Kërkesa e ministres për dialog në qeverinë e Kosovës, Edita Tahiri, që në mbledhjen e përbashkët të dy qeverive, të Kosovës dhe Shqipërisë, të diskutohet edhe për çështjen e shqiptarëve të Luginës së Brashevës, ka ngritur reagime pozitive të shoqërisë civile në këtë zonë. Gazmen Darifi, qendres europiane të Luginës, ka thënë se është koha që të ndërpriten deklaratat politike dhe të iniciohen veprimet konkrete të të dyja qeverive për zgjidhjen e çështjes së shqiptarëve në Luginën e Brashevës. Qytetarët shqiptar të Luginës së Brashevës historikisht më shumë i kanë dhënë kombit shqiptar se sa kombi shqiptar që ka dhënë qytetarëve shqiptar të Luginës. Kështu që takimin fillim qershorit të dy qeverive shqiptare dhe kësaj të Kosovës dhe propozimi i zonjës Edita Tahiri që të përfshihen edhe qytetarët e Luginës së Brashevës në këtë takim është shumë i me vend. Belzim Kamberi i KDN-s e vlerëson të vonuar iniciativën, por ai kërkon nga dy qeverit plan bashkëveprimi konkret. Donë se iniciativë e vonuar, përndoj që dy qeverit duhet të harmonizojnë një plan bashkëveprimi dhe një platformë politike për shqiptarët në Ballkan dhe veçmas për shqiptarët në Luginën e Brashevës, të cilët pastaj do të rezultonin me veprime konkrete veçanërisht në raport me Serbinë. Sipas Isuf Mehmetit, gazetar, reflektimet e Edita Tahirit do të duhet të përkrahen nga dy qeverit shqiptare. Është koha që dy qeverit të fillojnë të reflektojnë në vepra, jo vetëm se në deklarata boshe si që jemi mësuar deri tani. Kjo është momenti i fundit që ta tregojnë vetën dy qeveri se seriozisht e kanë të fillojnë të përkujdesen për shqiptarët e Luginës Preshevës. Në mbledhjen e fundit të mbajtur në Prizren, dy qeveri simbolikisht patë ndarë nga 50.000 euro për qendrën e maternitetit jashtë spitalor në Preshevë.